duke qenë se këtu është adheu i basketbolit, dua t'ju jap dhe i lajmë se s'mund t'a jepja dot në Shqipëri pa ju adhën juve. Ju e dini që kemi filluar punimet për të ngritur akademin sportive të Manchester City në Durrës dhe jemi në bisedime për të ngritur po në Durrës edhe një akademi të NBA-të.